çka është përmisu, thot, nëse e vërshkon Kur'an i Kerim, dhe e shiqon se namazi natës është obligu para namazit të ditës. Namazi natës është obligu para namazit të ditës. Cili namaz? Pra namazit që është obligu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku Allahu azza wa jalla nga jetët e para që i ka zbrit në fillim të shpalljes, që ka thonë, ja ju el muzemmil, kumi lejle illa kalile, o ti mbështjelt, o ti që po pushon dhe i mbështjel, kumi lejle illa kalile, nisfehu e vinkus minuhu kalile, e uzid alejhi varatti lil Kur'an e tertil, o ti mbështjel, ngritu dhe ban namaz not, gjis not e pëqoje në ibadet, apo pak më pak, apo pak më shumë. Pra për e merit Allah t'ju obligu namazin notës, para se t'ju obligohet namazin ditës. Ka thonë djetar, kjo ilustron dhe tregon se nëse njeri ju don të gjallëron zemrën e ti, nëse don njeri ju që të kalit imanin e ti, do e mos duhet të jetë i lidhur me namazin e notës. Parat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vlerësoi namazin e notës deri sa tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha se namazi i notës, namazi më i vlerëshëm pas farzit është namazi i notës. Pra namazi i notës është më vlerëse, është më i sinqert. Namazi i notës është më vlerëse, është më i vështirë. Dhe namazi i notës është më me vlerë nga se leximi Kur'anit Kerimit më shumë depërton në thellësinë e zemrës gjatë natës për shkak qetësisë së natës, sesa preokupimit apo angazhimit të ditës. Pra namazi i natës, ka thonë pejgamberi Allahut, është nderi besimtarit. Namazi i natës është nderi besimtarit. Kur erdhi Xhibrili alayhis salam dhe njoftoi pejgamberin Allahut dhe i tha, ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jeto sa të duash se pa vdekje se keqare. Dashuron kanë të duash, se pa u nda prej tyre se keqare dhe vepro çfarë të duash, se me ta do të ngjesh wa alam anna sharaf al mu'mini qiyamu bil layl. Nderi besimtarit, nëse don të nderohesh te Allahu, nëse don të jesh më i çmuar te Allahu, do e mos duhesh të kapësh për namazin e natës. Wa istighna wa ghina wa istighna anin nas. Dhe pasuria e njeriut e besimtarit është që të mos të ketë nevoj për njërë. Shu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ma namazi notës është tradit e të parëve tonë. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e gjallëron të atë shumë notën, deri sa Aisha radiallahu anha u brengos dhe u mërzit, kur i pa të ajnë të akom të pejgamberit Allahut dhe i tha pejgamberit Allahut, o i dërguri Allahut pusho. Dhe Aisha transmeton dhe thot, pejgamberi Allahut nuk e linte namazin e natës, kur ishte i lodhur pejgamberi Allahut namazin e natës e bante ulur. Kur ishte i lodhur pejgamberi Allahut namazin e natës e bante ulur. Pra kjo ka thon dietar se njeriu kur është i lodhur lejohet si sunetin ta krin ulur, edhe ka një transmetim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se namazi që krijet ulur a gjisa e vlerës e namazit kur krijet në kom. Pra pejgamberi Allahut edhe ulur nuk e lind të namazin e natës. Kështu e ka pas zakon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra çer parë në çështje që pejgamberi Allahut e shtrëngon të rrit. Ditën çështje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmetohet me hadithe të vërteta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e gjallëron të natën me ibadet e në veçanti me namaz. Dhe pejgamberi Allahut thonë te Allahu mëshiroft në njerëj i cili ngrit të ban namaz natë dhe zgjon familjen e tij. Për ato Omer ibn Khattabi e kishte zakon i cili e ban të gjisën e natës në ibadet e pastaj e zgjon të familjen dhe lexon të fjalën Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall thot në Kur'anin e Kerim, "Wa mur ahlaka bis salati wastabir alayh." Dhe urnoi familjen tonë që të bëjnë namaz dhe tregou durimtar ndaj tyre. Dhe pejgamberi Allahu thot, "Allahu mëshiroft një njeri apo një burr i cili zgjohet natën dhe bani ibadet dhe e zgjon familjen e tij." Pra pejgamberi Allahu gjithashtu e zgjon te Aishën. Dhe pejgamberi Allahu derisa shkonte te dera Fatimes, trokit te nder dhe thonte, "A nuk po çoni ju apo nuk po ngritni ju që t'i bani Allahut ibadet?" Dhe një ditë prej ditëve Fatimia i përgjigjet pejgamberit Allahut dhe i thot, "O i dërguari Allahut, shpirtat tonë janë në dorën e Allahut, si don Allahu i ngrit." Edhe pejgamberi Allahut e kthen shpinën, kthehet dhe i mshon te kofshëve të tij dhe lexonte fjallën Allahut Azza wa Jell, se vërtet njeriu i është dashuru polemika. Unë i dhamë ngritur notën, a i shëtë, thotë nëse do në Allahu në ngritë. Pra kështu ju përgjith Fatimia,
E pejgamberi Allahu tha, vërtet njeriu ka dëshirë me polemizu.